shpejta, s'ka para, goca punëtore, po për punët e veta, se të punët e mija... Me qëfar mund të të ndimojnë goca ty? Po me nej punë shpje, me nuk se shtatë zanë jam shpje dhe mund vindë të ndimojnë me nej punë shpje. Vinë goca. Vinë goca? Aha, dumë për të hongër? Ha? A, për të shtijaj që kemi në... Jo, jo! Si jo? Janë thjeshta, janë super goca. Janë mikeshat mira dhe duan... Qa duan? Një elbar. Elbar? Birë për miqë të vërtet. Jo një po tre për Gjogjën. Hec karikaturë e ditës! Ja, modori, ca duan të kapinoj pare, ka dhe që duan të kapinoj verdh mirë. Po gjithë se ka ke i shpio, burë. Ashtu, ha? Po fukaraj, fukaraj, së më sapi do të verë. Në fakt, kur je i de Ikën ato kora, ikën o vla. Qa korash më? Ikën korat që burat kishin vetëm një dashnore. Se tani mbajnë vetëm gruan? Jo, mor, jo, tani kanë një, kanë dy, kanë tre, kanë katër, kanë pesë, kanë gjashtë. Shkëndalyre e familjen e ti, familjen e ti unë e kam pranuar, gruan, fëmijet e kam pranuar. Të më zërë tjetër? Jo, po nuk e lo, nuk e toleroj, nuk e toleroj. Vjena e tani dashnore dhe të na i zërë? Oke, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Oke, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Po që ka bosi kampionat futboli? Po pra. Po mirë, si ndo tani, hajnë me njëra tjetërën kush dele para? Po pra, kush bet dashnoreja e parë dhe ëngre kupën? Shkëndalyre familjen e ti, familjen e ti unë e kam pranuar, gruan, fëmijet e kam pranuar. Të më zërë tjetër? Jo, po nuk e lo, nuk e toleroj, nuk e toleroj. Vjena e tani dashnore dhe t'na i zërë? Oke, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Oke, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Për ditë më thotë gjëra t'ila. Që kjo? Ja zi kjo. Së më ke dhënë ti mua? Se pagale këtë lokali, ti po të të mërzitur me këto puta dhe ligje. Ej, shqyqyr që vendosën taulantin shokun ton, minister. Po? Se Rama me atë mëndje që ka, do vinte ndo një. Qa do vinte? Ja. A duhe një njeri profesionist, apo duhe një njeri politik? Unë mbetem më mirë që zgjodhi një njeri politik, se mund zjetë të ndo një vajzë, sa i e ka kap me femrat, femrat simpatike, bjonde, femrat simpatike, bjonde, etjere, etjere, që do rrinim 2 vjetë si amësonim do të emrin? Në fakt, ka të drejtë kë, se janë ca ministre bjonde që unë akoma sot e kësaj dite nuk ja di emrin. Më mirë që zgjodhi një njeri politik, se mund zjetë të ndo një vajzë, sa i e ka kap me femrat, femrat simpatike, bjonde, femrat simpatike, bjonde, etjere, etjere, që do rrinim 2 vjetë si amësonim do të emrin? Në fakt, nuk ka faj taulanti. Pse nuk ka faj taulanti? Sepse po t'ishte bjonde, ishte bërë minister para 10 vitesh. Po bëu bjonde taulant, bëu! E fat shive nere tuo, minister! E, baci, ur të but. Po? Pas ka filluar që ti mari vet njerëzit në telefon. O, po që pati kë? Ja, gjoj. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kushin i va? Flisni, i ratë ju telefonit, për çfarë i ratë? Presim dikë tjetër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kushin i va? Flisni, i ratë ju telefonit, për çfarë i ratë? Ore, kush jeni juve që merrni telefon njerëzve se marrë vesh, shqetësoni njerëzit pikë të mëngjesit? Po Baçi është më. A pse Baçi e mori? Po është Baçi, ha? Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kushin i va? Flisni, i ratë ju telefonit, për çfarë i ratë? Presim dikë tjetër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kushin i va? Flisni, i ratë ju telefonit, për çfarë i ratë? Alo. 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 Ne, ma zala se për gjithë njëri. Tani dëgjojmë një këngë nga Veriu. Me Çifteli? Pa Çifteli. Oh. Këndohet një këngë në Veri që të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të dzunë. Edhe tani po ja këndojnë këngën. Të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të dzunë. Asa e bukur, a mund ta dëgjoj edhe një herë? Dëgjoj o xhan. Këndohet një këngë në veri që të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të xun. Edhe tani po ja këndojnë këngën. Të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të xun. Ore, si tekst më pëlqeu, po ç'a punë është? Është punë kështu, e ke parasysh saldatorin? Aha, e ajo është. Këj
ishte fix fare dhe për sot qemi me çuditëra tjera. Përfundimisht Devi, natën punojnë vetëm hajdutat. Jo, mor, jo. E di çfarë bëjnë apo? Jo, mor, jo. Si jo, mor. Tani punojnë të gjithë dori. Si natën. Po ka hes teknologjia më tonë. Një sekond. Dua të pres siguracionin e makinës. Më thuaj ku? Ku? Si ku? Si? E kem unë telefonin tatë. Si në telefonin tatë? Po, të vjen nga Sigma. Nga Sigma? Civic. Civic? Me Civic unë e shkarkuar në telefonin tuaj, mund të bëni çfarë do lloj siguracioni. Shëndet në udhëtim. Po, duhet. Të pëlë. Të pëlë e pa tjetër, pa të pëlë. Kartonin jeshil. Duhet pa tjetër kur del jashtë. Sigurimi kufitar. Të gjitha këto vinë nga Civigu dhe mos haroni nga Sigma. Një sekond, jam më dolën të gjitha. E, bra, kanë hesë po. E, ku ka rritë teknologjia. Ti kemë të shumë, bra. A, Sigma.